të dëruar vëllezër, deri sa një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i ulur me Xhibrilin alaihi salam, kur papritur po dëgjon një zhurmë nga qielli. Edhe i thot Xhibrili alaihi salam, o i dërguari i Allahut, ky është një melek i cili ka zbrit nga qielli, nuk ka zbrit para kësaj dite dhe nuk do të zbrit më pas kësaj dite, ai po të përgëzon me diçka. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ngrit në shikimin kur ja një melek nga qielli i thot: "Ja Muhammed, ebshir bi nurayni qad utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablaka fatihatul kitabi wa khawatimu surati al-baqara." O Muhammed, përgëzoju me dy drita, të cilat i ka dhuruar Allahu dhe të cilat nuk ja ka dhuruar askujt para teje, surën Fatiha, elhamdulillahi rabbil alamin, dhe dy ajetet e fundit të surës Bekare. Po ju vëllezër, derisa një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në xhami me shokët e tij, i tha Ubej ibn Ka'bi, njëri prej shokëve, tha: "O Ubej, më kujto pasi që të dalim nga xhamia, që të ta mësoj surën më të madhe në librin e Allahut azza wa jalla, ajo e cila është nëna e librit dhe shtatë e cila përsëritet." Dhe pasi që dolëm nga xhamia, i thash o i dërguari Allahut, më premtove që të më mësosh surën më të madhe në librin e Allahut subhane. Tha: "Po Ubej, surja më e madhe në librin e Allahut azza wa jalla, e cila është nëna e librit, çelësi i librit, shtatë e cila përsëritet, është Fatihatul Kitab, surja Fatiha, apo siç i themi ne, surja Elhamdulillahi Rabbil Alamin." Nga transmeton Ebu Hurejra, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allahu Jelle Jelalu ka thënë: "E kam darë surën Fatiha midis meje dhe robit në dy pjesë." E kur robi thot: "Elhamdulillahi Rabbil Alamin," Allahu Jelle Jelalu, e që do thot në përkthim, falemderimet i takojnë vetëm Allahut, Zotit të botrave, Allahu Jelle Jelalu, o ti robi Allahut, kërnohet me ty para melekve duke ju thënë, duke ju thënë atyre: "Hamideni, abdi, më ka falemderuar robi." E si të mos e falemderojmë atë Allah, Gjelle Gjelalu, i cili na ka kryu, i cili na ka furnizu, ati i takon falemderimi me fjallën Elhamdulillah, për shëndetit që na e ka dhenë, Elhamdulillah, për ushimi dhe fijen, Elhamdulillah, për mirësit të cijat i dim, Elhamdulillah, për mirësit të cijat nuk i dim, Elhamdulillahi, Rabb el Alamin, Zoti i të gjithë botrave, ai është Zoti i qijeve dhe i tokës, ai është Zoti i kafshëve dhe i shtazëve, ai është Zoti i njerëzve, i xhinëve, i melekëve, ai është Zoti atyre që ne i shohim dhe Zoti atyre që nuk i shohim. Pasha Allahu që është një. Nëse do të ishte pyetur qielli dhe ai do të kishte gjuhë që do flet, "Men Rabbuki ya sama, kush është Zoti i të ot i qiell?" Ajo do të kishte thënë: "Rabbi Allah, Zoti im është Allahu." Nëse do të ishte pyetur toka, "Se kush është Zoti i të tokë?" Ajo do të kishte thënë: "Zoti im është Allahu." E nëse do të ishin pyetur male, të cilat jenë të larta dhe të fuqishme, "Kush është Zoti i të ju male?" Ata do të kishin thënë se Zoti im është Allahu Xhelle Xhelalu. O ju vëllezër, o ju Allahu, ne ju themi edhe atyre të cilët e mohojnë Allahun, se çdo gjimtir në trupin e tyre e njeh Zotin subhane. Tregohet me këta mjetet, me këtë teknologji që ka arritë sot njerëzimi, se kjo zemër, nëse dëgjohet në përmjet aparateve, ajo vazhdimisht e ka një zhurmë e cila është Rabb, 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 e Rabb në gjuhën arabe do thotë Zoti. Pra zemra, edhe pse e mohon gjuha Allahun, zemra vazhdimisht nuk dale duke thënë Zoti, Zoti, Rabb el Alemi, Zoti të gjithë botrave, te bareke o te ala. Pastaj, vazhdo në Allahu Gjellu Ala, se kur robi thot: "Ar-Rahman, Ir-Rahim," më shiruosi, më shirëbërsi, Allahu Gjellu Gjellalu, kërnohet me ty o Rabb, pas e lejtë të ti duke thënë: "Ethna alejje abdi," më ka lavdëruar robi. I wallahi, e si nuk e lavdëron robi Allahu subhane. Kur ai e meriton lavdantën me emrat më të bukur dhe cilësit më të larta që i posedon, e be emra e madhështor të tjerë: Ar-Rahman, Ar-Rahim, mëshiruesi, e që mëshira ti ka kapëlor çdo sen. O ti cili bën mëkat, Allahu, më trego pash Allahu atë natë kur ke shkuar që ti bësh mëkat, Zoti Xhelle Xhelalu, kush ti dha këto këmbë? Kush e ka dhënë atë lëngun i cili është në trunin tënd, e i cili të mban drejt peshimit kur ecish? Kush është ai i cili ta ka dhënë këtë shikim e që me të shohish në haram? Ai është Allahu subhane, Ar-Rahman, ala al-arshi stawa, mëshiruesi, i cili mbi arshin e tij qëndron. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira, mëshiruesi, pyete për atë.
njeriu në ditëshëm, çdo njeri i cili e dije dhe e nje Allahun, e nje edhe mëshirën e ti, Ar-Rahman, Ar-Rahim. O ju vëzër, a nuk duhet që këtë fi emrat të bukur të Allahut subhanahu wa ta'ala të ngjalli në zemën e çdo njeri për nesh, për nesh, mëshirën dhe krijesave të Allahut, mëshirën e iriju dhe plakut, e plakut dhe iriju, mëshirën për atë të cilë i kimi në pronën tonë, dhëtë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rahimun, jirhamuhum Ar-Rahman, jirhamuhum min fil ardh, jirhamkum min fis sama, mëshiruesi, do të ishtë mëshiron, mëshiruesi, mëshironi ata që jemë në tokë, e që të mëshiron a i cilë është në qijel. Pastaj, vazhdon ajeti surja Fatiha, ku Allahu Jalla wa Ala thot, Maliki yawmid din, sunduesi në ditën e gjykimit. Allahu subhanahu wa ta'ala kënuhet para melekeve duke ju thënë atyre, me gjithëni abdi, më ka madhëruar robi. E si të mos e madhërojmë Allahun, kur ai është mbreti vërtet, prona e ti është qielli dhe toka, dhe ne jemi malli edhe prona e ti, tek ai një ditë do të kthehemi, inna lillah, wa inna ilaihi raji'un, ne jemi të Allahun, dhe ne tek Allahu do të kthehemi, ai është sunduesi i vërtet në dunja, mirë po sundimi real i ti do të del në ditën e gjykimit. Jo me jëkumë rruhu e melaike, safa atë ditë, kur do të qohë Gjibrili, e Mikaili, e Israfili, edhe unë, edhe ty të reshtuar në reshta, dhe askush në atë ditë të madhe nuk do të fletë pos Allahu të varë kjo të ala. Pse ma agjeroni? Pse agjeroni? Pse lodhen? Kanë agjero pjesë të tonë se s'kan pas që ka të hanë? Folish vallaj në të dinja. Mirë po në atë ditë, u khashihati asuatu li rrahman, fela tesma'u illa hamsa, dhe do të ulen, dhe do të përulen zërrat para Allahu subhane, dhe në atë ditë nuk do të digjësh vetëm se pëshparitje, do të rinjallën me një mëdhejt, sa një mizë, e vogër, dhe do t'i shkeli njerëzit, ata të cilë bëhen me një mëdhejt, me urdhët e ndalesat e Allahu subhane. Kemi thënë dhe përsëri e përsërisin, nëse nuk ke mundësi që ta praktikosh një urdhët e Allahu, mos të ishë së shpsen, para se si kjo është në nëshmimi urdhave të Zotit gjende fi ula. O ju lëzër, pasi që falenderimi të ku vetëm Allahu nga se është Zotit potrave, dhe ne falenderojmë atë edhe në bështisjet e në rehati. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka dhënë një emir, ka thënë elhamdulillah, falenderimi të kun Allahu që me mirësin e ti fletësorën sende, e kur i ka dhënë një sprovën e jetë, përse i ka thënë elhamdulillah, ala kulli hal, falenderimet, përse i takun Allahu në të gjitha gjendjet. Pastaj, ai është mëshiruesi, mëshirëbërësi, pastaj ai është sunduesi në ditën e gjykimit. Nëse ky Zot është i këtij, a meriton adhurimin dikush tjetër posa Allahut? Përgjigjja që një i penesh do të jetë jo. Andaj edhe vazhdon ajeti kuranor në këtë sure të madhe, Iyyaka na'budu, vetëm ti na adhuroj. I vallah, të falenderojmë se ti je Zoti Arshi, të falenderojmë se ti je mëshiruesi, të falenderojmë se ti je sunduesi në ditën e gjykimit. Gjithsesi na adhurojmë, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë, nga se vallahi që vejku nuk lëvizën për ndihmën e Allahu, nuk lëvizën kjo dorë për ndihmën e ati, dhe ne nuk kemi mundësi që ta adhurojmë për ndihmën e ati. Vallahi, ju përgëzoj ju rrugët Allahu, se nuk mundet as të krishterët, as të jehudit, as ata që besojnë dhe ata që nuk besojnë, ta kuptojnë, si ka mundësi këtë njërës për në agim të mëngjesit, te në kone i këtare të në pangramjët e pije. A i cili ka jetu në përëndim, edhe i ka dëgjo fjarët e tyre, ata qutite, ata mahnite, për kush është ajo i cili na i ka lehtësom, dhe elhamdullat si shtam pleshtë, Ramazani ka dua, po vallaj ka ndihmë nga anë Allahu subhanu wa ta'ala, o ija ke në sti'il, andaj dhe ne në namaz temi, dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojnë, nga se ajo është i vetëmi i cili të ndihmon, o i dhe sti'an, fe sti'in billah, të të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kur të kërkosh ndihmë, kërko ndihmë vetëm prej Allahu subhanu, dhe pas gjithë kësaj, vjen kërkesa më e madhe që njeriu mundet ja bën Allahut subhanahu wa taala. A do ballosh kërkesa për pasuri dhe pushtet, për autoritet dhe për fëmijë? Jo vallahi, kërkesa më e madhe që njeriu ja bën Allahut subhanahu, ihdina siratal mustaqim, o Allah, më udhëzon në rrugën e vërtetë. Nga se vallahi nuk ka zbrit Allahu xhellahu ala nga qielli diçka më të madhe dhe më të vlefshme se udhëzimi dhe hidajeti dhe drita e imani dhe islami që Allahu a hudhë në zemën e dënjeri për nesh. Wallahi ka njërës që jetuj në mesin e këti populli, dhe pesem në ditë e digjën Allahu Akbar, Allahu Akbar, edhe për sëri e din se gjithë këtë shumica këti populli agjerojnë, me gjithë atë, wallahi, bërë me një më dhejnë dhe urdhëve të Allahu subhanë, kjo për arsirë se Allahu ende nuk ka dhenë urdhër
që udhëzimi dhe hidajeti dhe drita e tij të zbret në zemrat e tyre. Andaj o Zot, ne përsërisim vazhdimisht në namaz, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Na udhëzo në rrugën e vërtetë, na udhëzo ja Rabb në rrugën e drejtë, në rrugën e namazit, në rrugën e respektit të prindërve, në rrugën e mbajtjes të lidhjeve parafisnore, në rrugën e halalit, na largo ja Rabb nga harami, nga mëkatet, nga ata të cilat e tërheqin hidhërimin tënd. Sirata alladhina an'amta alayhim narugun atira chey begatome te mira ayesh muhamedi dhe shokte ti alayhi salatu wassalam ghayril maghdubi alayhim wal dallin yun rugun atira che te hoqen hidrimi e che jet shifutet e as ne rugun ne rugun atira që i devijove ata janë të krishterët, pra ne lusim Allahun azza wa jalla të jemi në rrugën e vërtetë dhe të drejtë, jo në rrugën e atyre që e kuptuan të vërtetën dhe nuk e ndoqën ata, dhe ata të cilët nuk e kuptuan të vërtetën dhe adhuruan Allahun pa dije. Kjo ishte diçka nga kuptimet e shkurtra të kësaj sure të madhe.